komunikuar. Vendosëm të kursim edhe juve vajtjardhjet në këtë institucion. Jam sot para jush për t'ju njoftuar me punën e bërë deri tani për të formalizuar nga ana ime si presidenti i Republikës në fillim të shtatorit vendimin mbi ngritjen e forumit U jam arbëresh. Referuar nenit 38596.1 dhe nenit 92H të kushtetutës, si dhe në frym të ligjit numër 27/2018 për trashëgiminë kulturore dhe muzet, dhe ligjit për diasporën me qëllim evidentimin, ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore arbëreshe, pra gjuha, traditat, folklori, ritet fetare, si një prioritet me rëndësi kombëtare, të jashtëzakonshme dhe pasuri e çmuar, e lashtë dhe unike e trashëgimisë kulturore botërore gjithashtu, ka vendosur ngritjen e forumit U jam arbëresh si një strukturë konsultative, bashkërënduese dhe promovuese në përbërje të së cilës mi pritet kontributi i institucioneve si Imposht, Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, Ministri Shtetit për Diasporën, Ministria Kulturës, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, Akademia Studimeve Albanologjike, Akademia Shkencave, personalitete të shquara shqiptare të fushës, personalitete arbëreshe të fushës, shoqata dhe fondacione të ndryshme shqiptare arbëreshe, Unioni i Bashkive Arbëreshe në Itali, Universiteti i Tiranës, Fakulteti Histori i Filologji, Katedrat Universiteteve Shqiptare të Studimeve Albanologjike, Katedrat Italiane të Studimit të Gjuhës e Kulturës Shqipe. Forumi U jam arbëresh krijohet nga Presidenti i Republikës dhe funksionon në kujdesin e ti me qëllim promovimin, nxitjen dhe organizimin e aktiviteteve si konferenca shkencore, veprimtari kulturore, artistike e sportive, takime ndërinstitucionale, promovimi trashëgimisë dhe turizmit, nxitja, ruajtja, mësimi dhe përdorimi i gjuhës arbëreshe, forcimi i lidhjeve me shtetin anë, nxitja kërkimeve shkencore në fushën e gjuhës, kulturës dhe historisë arbëreshe, nxitja binjakësimeve dhe bashkëpunimit ndaj bashkive shqiptare dhe komunave arbëreshe në Itali, nxitja dhe mobiliteti midis fëmijëve, nxënësve dhe studentëve në veçantë. Çdo institucion, pjesë apo jo e kësaj nisme, individ, enti tjetër publik apo privat, është i mirëpritur të propozojë ide dhe aktivitete me qëllim arritjen e objektivave të këtij forumi. Forumi U jam arbëresh në mbledhjen e tij të parë do të zgjidhë anëtar të sekretariatit ndihmës, i cili do të përbëhet nga 5 anëtar të forumit. Ky sekretariat do të kryejë detyrat për organizimin dhe koordinimin e veprimtarive të iniciuara nga institucioni i Presidentit të Republikës sipas kalendarit të veprimtarive të miratuara nga forumi U jam arbëresh. Po kështu dëshiroj të falenderoj për angazhimin e detë anishëm në çuarën përpara të kësaj iniciative për profesor Nashoj Orgaqin, profesor Shaban Sinanin, profesor Pullum Gjufin, profesor Tritan Sheon, profesor Pascal Milon, profesor Neritan Cekën, profesorët e nderuar arbëresh Francesco Altimari dhe Mateo Mandala, po kështu përfaqësuesit e shquar për dekada të arbëreshve në Parlamentin dhe Senatin italian, Mario Brunetti dhe Cesare Marini, Aldo Marinon dhe shumë personalitete të tjera. Por ndërsa puna përgatitore për të kompletuar formalizimin e këtij vendimi do të vazhdoj dhe gjatë këtyre jave, me vendimin në përfundimtar do të njiheni në fillim të muajt shtator. Faleminderit për vëmendjen tuaj, po besoj se krimi i këtij forumi U jam arbëresh është i një rëndësie të veçantë kombëtare për arsye të gjithçka që arbëreshët kanë bërë në shekuj për mbijetesën e kombit tonë dhe për të patur këtë Shqipëri që kemi sot, apo edhe shtetin e Kosovës sot. Faleminderit. Erikleta Dorizi, Televizioni Klan. Zoti President, ju thoni që Kryeministri Edi Rama ka kapur të gjitha institucionet, por ndërkohë kanë mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A keni ju një koment për këtë? Dhe pyetja e dytë, gjatë konferencës Kryeministri Edi Rama... Këtë televizion, profesionistë nuk e... Po, shumë mirë.
Pyetja e dytë. Gjatë konferencës, kryeministri Edi Rama tha se presidenti ndodhet në gjendje të vështirë. Të mbaroj me të parën, se mos... Po, lidhë me çështjen e parë, nuk dua t'ju saktësoj pyetjen ju në përputhje me përgjigjet e mia të dhëna më parë. Nuk kam thënë diçka të tillë. Duket se kam thënë mjaft qartë që me këtë situatë krize të thellë, të gjithanshme, kushtetuese, institucionale, përfaqësimi demokratike që ka vendi, dhe aq më tepër me papësinë dhe mungesën e vullnetit deri tani për të organizuar zgjedhje vendore gjithpërfshirëse, të cilat kanë datën e tyre të ligjshme në 13 tetor, kam thënë që nuk ka çelje të negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, dhe këtë kam thënë fare qartë. Lidhë me këtë çështje që të sqarojmë, ju mund të dëgjoni, keni dëgjuar rënd kaluar, do dëgjoni prapë në të ardhmen deklarata të përfaqësuesve të ndryshëm të Bashkimit Evropian këtu, të cilët bëjnë një punë shumë mirë, po që kanë mandatin gjithmonë të kufizuar 3 deri 4 vjet, apo të personaliteteve të Komisionit Evropian që ata e kanë mandat të kufizuar deri në 5 vjet. Dhe me qënë se janë qështë të integrimit e Europian, unë do të lutesh a shumë që në vimësi të ndishtni koherencën e qëndrimeve të mija në 30 vjetë. Nga 80-ori 1990, ku në Shqipëri dollën thirjet e para studentore e duam Shqipërinë si gjithë Europa, edhe deri sot. Unë kështë edhe akumë për masave konsiderë vete një lider lokal, nuk e konsiderë vete një lider global. Dhe nuk marë përsi për të zgjithë çështje globale. Por, t'jeni e sigur t'ju dhe gjithë kolegët tu edhe gjithë ata që në dëgjojnë, për çështje e integrimit evropian, mos u lodhni të pyesni si ambasador, asi përfaqësues të Bashkimit Evropian, që t'u thotë të vërtetën se si është. Atë të vërtetë, më mirë se të unë që kam 30 vjetë që mere me këtë punë në mënyrë të pandër prerë, nuk jam këtu t'ju rikujtoj të gjitha qëndrimet e mija koherente nga 80-ori 90 edhe deri tani, nuk e di asnjë më mirë, parasysh sepse të gjithë shohin mandatin e tyre që është kufizuar. Mandati im, me radhë parë si një ish student i 10-orit, së dyti edhe si një politikan i votuar në pozicione të ndryshme në këtë vënd, si në përfaqësues si institucioneve apo i qeverive të mëparshme, apo si përfaqësues si opozitës, si përsëri është marrë gjithmonë me çështjet e integrimit evropian të vendit në kuvend, dhe aq më tepër sot, si president i Republikës së Shqipërisë, është më i përgjegjshëm se i cili do tjetër, dhe është më i vërtetë se i cili do tjetër. Unë nuk jam këtu t'i bëj qok askujt, as opozitës, as qeverisë. Unë jam këtu t'i shërbej një interesi kombëtar të gjithë shqiptarëve, sepse ky është një qëllim kombëtar që nga 80-ori i vitit 1990 e deri më sot, i gjithë të forcave politike. Është një dëshirë, një aspirat e pandryshueshme dhe padevijueshme e gjithë qytetarëve shqiptarë. Dhe po va përsëris, edhe njërë tjetër, pa zgjedhje vendore të pak të minimumi, gjithë përfshirëse, standardeve më të besueshme demokratike, në 13 tetor, mos prisni asnjë mrekulli që të bjerë nga qielli në 18 tetor, edhe që të gdhjeni në 19 tetor me qelje negociatësh. Prandaj kam apeluar për i kohë të gjatë, për dialogun politik, real, të sinqert, bashkëpunues, midis dy palëve, për këtë çështje madhore të qytetarëve shqiptar. Kështu që kjo është e vërtetë asaj që kam thënë, që them prapë, ju mbajeni, ju shënojni, ju regjistrojni, ju shënojni dhe deklaratat e tjerëve se çfarë kam thënë. Në vimësi, unë jam i gatshëm të jap përgjegjësi maksimale, jo vetëm si president i Republikës së Shqipërisë sot, për këtë qëllim kombëtar gjithë qytetarëve shqiptar,
por njëkohësisht edhe si një ish politikan aktiv në të kaluarën përsëri për sa i takon gjithë sa i çështje. Gjatë konferencës për shtyp, kryeministri Edi Rama deklaroi se ju ndodheni në gjendje të vështirë dhe do t'ju ndihmojnë nëse ju i kërkoni ndihmë. Në fakt, për çfarë do i kërkoni të ndihmë kryeministrit Edi Rama? Tani, unë e falenderoj për solidaritetin e tij. Unë po të kem ndonjë problem shëndetësor, shkoj te doktori, e kuptoni se askush s'mund të më jap një ndihmë më të madhe se ai. Unë nevojë për pikturë nuk kam. Sa i ka qënë të kun, e di edhe i, e di dhe të tjerë që kam shumë piktura, të cilat i kam edhe dhurata, me do të në një gjithë veçante dhe mund të pranoja për ti. Sa i takon në parametrave të mi, ata janë gjithë një në përmirësim, vetëm të weekend dhe pata kënajsin të realizoja bi 50 km ecjes bathur në rërë të fatë, dhe jam gati tani për majën më të lartë që ka Shqipëria, se nuk duhet të largohem nga vendi asgjë të muaj të gusht, për të shërbyer gjithmonë dialogut, nëse ka reflektim nga palët, për majën e korabit, aty do festoj një vjetorin e ngjitjes së Jezersës një vit më parë. Në rast se ai ka me dëshirë të na bashkangjitet, kjo është gjë e mrekullueshme. Unë i di që e i ka qikë vëshirësi me malet e Tropojës, po me malet e Dibrës si më të letë e ka, edhe ati mund të kalojmë vërtet mrekullisht. Po. Jonada Zelka nga faktë. Kam falë, i vetëmi shqetësimi me shkyrë, data 19 tetor, s'ka mund datë tjetër në mundjen time, nuk ka datë tjetër. Edhe këtë datë e kemi marrë me mikë, që të mos menim një përgjigje negative në qeshorë. Kështu që të përpiqemi, të jemi sinqert me qytetarë shqiptarë, se kjo është datë që i intereson të gjithëve, edhe është datë që duhet i bashkoj shqiptarët edhe jo t'i ndaj. Jonada Zelka nga Fax News. Keni hedhur akuzat të vazhdueshme ndaj kryeministit Rama për sa i përket reformës në drejtësi, duke i quajtur dhe Rama form. Ndërkohë që kryeministri Rama në konferencën e mëparshme deklaroi që reforma do të bëhet në bashkëpunim dhe me ndërkombëtarët, ku ka ironizuar dhe deklaratat tuaja duke u shprehur që nuk dal me rroba banjo duke sulmuar ambasadën amerikane. Keni një koment për ironinë që ai ka përdorur dhe a mund të themi që duke u bazuar në deklaratën për reformën e drejtësi, por dhe për deklaratat që kanë ardhur nga ndërkombëtarët, por sa i përket teatrit apo zgjedhjeve me 30 qershor, mund të themi që ndërkombëtarët janë bërë palë me kryeministin Rama? Tani, siç ka shqiptar të ndryshëm, ka dhe ndërkombëtar të ndryshëm. Për çështjen e integrimit evropian, u afash, po va përsëris. Edhe do t'ua përsëris prapë, edhe regjistroheni. Nuk realizohet integrimi ndërkombëtar as me lobingje, as me qoka. Janë disa standarde të Kopenhagenit, disa kritere të Kopenhagenit. Nuk kanë ndryshuar dhe nuk kanë për ndryshuar. Sepse ditën që do ndryshojnë, nuk do të ketë me Europë bashkuar, dhe në i bindur dhe shpres plot që kjo ditë nuk do ndodhë. Pavarësi se ka përpjeke për t'i dhënë, goditje dhe për të futur thika pas shpine, Europës bashkuar duke keq përdorur situatat të caktuara në Ballkan. Por shqiptarët asnjëherë nuk do të bëhen pjesë e këtyre përpjekjeve, sepse integrimi evropian i Shqipërisë dhe i këtij rajoni përputhet plotësisht me interesin kombëtar të gjithë shqiptarëve në këtë rajon, që kanë qenë kombi më i përsekutuar, më i izoluar, më i shtypur për para dhjetorit 90 dhe që kam përfituar më shumë se kushdo tjetër nga proceset e integrimit evropian. Zoti President, Klementina Cënkollari nga televizioni Adusenen, kam tre pyetje, po ja bëj një pas një, vendoj është më mirë dhe për ju. Komisioni i Venecias ka përfshirë gjatë ditës së sotme është bërë publik lajmi, se ka përfshirë në agjendën e shqyrtimeve të saj edhe kërkesën me një letër që ju drejtua majoranca, me një seri pyetje që në finale kërkojnë shkarkimin tuaj nga detyra e presidentit. I druheni shkarkimit, zoti Meta, i druheni përgjigjeve që mund vinë në këtë rast nga një institucion ndërkombëtar? As nga Komisioni i Venecias, as nga Bienalja e Venecias, të cilën po kam mbajtur sekret, e vizitova tani që mora luanin e artë në Venecia, dhe që vërtet është diçka frymëzuese, edhe për krijimtari,
në fusha tjera, por nuk e besoj në fushën e ligjeve, sepse ligjet janë pak të ftohta, janë pak të akullta dhe janë pak të pa lëvizshme. Po nuk kam hallin e Venecias, po kam hallin që të dalë mbi ujë ky gjyqi i Beketit, edhe që qeveria ta fitoj tani këtë gjyqin në apelimin që ka bërë, sepse është faturë e madhe shumë për qytetarët shqiptar, në rrasë se do të ketë dështim, dhe të shikojë të hapi sytë për gjithë proceset e tjera që janë në arbitraje dhe në gjykatat europiane, sepse janë mjaftë të rëndësishme për kostot që do të paguajnë apo jo qytetarët shqiptar deri tani. Zoti President, ju edhe gjatë fjalës suaj ju rikthyet çështjes dhe nevojës për dialog me spalve politike. Sot zoti Rama lat kuptohet se ishte i gatshëm më falni të ulet me opozitën për diskutuar reformën zgjedhore, pra çështje sensitive tha ai, nuk ka më qoftë të daja nëse mund ta sjellim në vëmendje pak a shumë deklaratën e zotit Rama, ndërsa zoti Basha thotë se nuk do të ketë negociata me Edi Ramën kryeministër. Pra vjojnë palët të jenë të jetë të ndarë në qëndrimet e tyre. Nga ana tjetër ju, zoti Meta, bët një hap para dhe pas takimit që patët me zotin Greminger i kërkuat OSBE-s të ndërhy për të negociuar me spalve. A ka një përgjigje nga ana OSBE-s për këtë kërkesë tuajnë dhe nëse përgjigja do të ishte refuzuese apo nuk ka fare? Çfarë ka ndërmend tjetër presidenti të bëjë për të zgjidhur krizën? Besoj se presidenti ka lënë një mundësi pa investuar për të evituar e para prandalimin për e kësaj krize, që të mos jemi në këtë situatë, dhe të mos harrojmë që presidenti aktual, por edhe Ilir Meta dhe ndetyrën e mpashme si kryetari kuvendit, ka bërë gjithçka që reforma ndërisi të jetë një sukses. Do t'ju kërkoja falje për mungesën e modestisë, po dhe nëse e ka Shqipëria rekomandimi pozitiv sot, edhe u bë 3 vjet atje që rri edhe përsëritet çdo vit, edhe në qershor edhe në vjesht, e ka prej konsensit 120 vota, dhe pra ti dialogu politik që ka imponu Ilir Meta si kryetar parlamenti në zyrën e ti, që ose mbani mund, kur gjithë përpiqeshin të aminonin dialogun politikë. S'kishe për të patur asë rekomandim pozitiv Shqipërisë. Dhe që nga rekomandimi atje, dhe deri tani, lejni qoka t'ju. Po kushtet janë përkeqësuar, ashtu si kurse dhe standartet e Shqipërisë, lezojni gjithë raportet e tjera ju, se si janë ndritur pikrisht nga mungesa e qëllimshme e dialogut politik të sinqert, real, substancial, që adreson 5 prioritetet kyçe. Kështu që besoj që kjo është i çështje shumë e qartë. Unë kam përkrahur çdo iniciativë ndërkombëtare që është bërë publike për të moderuar apo për të ndihmuar për kapërcimin e krizës për vendosjen e dialogut. Kam ndërmarr iniciativat e mia si president, duke bërë detyrën time, jo vetëm në mënyrë informale, por edhe në mënyrë publike, dhe kam marrë përgjegjësitë e mia në mënyrë të hapur dhe të sinqert. Kam kërkuar shumë e vërtet edhe OSBE-s. Ju dini se kush i ka mbajtur qëndrimet refraktare këtu, se kush i keq përdor emrat e ndërkombëtarëve me vend e pa vend, kur i intereson, për të ecur me politikën e faktit kryer, kapjen dhe uzurpimin e institucioneve, apo justifikimin e aferave të shumtuara, duke përdor e keq përdor ndërkombëtar këtu, dhe ju e dini shumë mirë që unë asnjëherë nuk kam përdorur përkundërzi, kam marrë vetë përgjegjësitë e mia si president apo si politikan në shërbim të vendit. Unë nuk përkrah as politikën e, siç e kam thënë parë, të kryeministit aktual, që ja kam thënë prej kohësh, të kapjes gjithë institucioneve, dhe as agendën e zotit Basha, apo edhe të zonjës Kryemalli, apo edhe të opozitarëve të tjerë. Unë kam qenë gjithmonë për t'i bashkuar kontributet në një rrugë të përbashkët, jo në dy rrugë që kur nuk takohen me njëra tjetërën, që ndajnë shqiptarët dhe që ja shpërdorojnë Shqipërisë gjithë këtë kohë
që u bë për vite e vite të tëra që nuk përhedh asnjë hap serioz drejt integrimit evropian. Se nuk do të kthehemi këtu edhe tek tre ligjet për marrjen e statusit kandidat, se si u morën, se kush i bllokoi për qarkun e fjerit atje dhe se si prap unë zhbllokova me një marrëveshje që bëra para se të mbaronte mandati i parlamentit para zgjedhjeve të vitit 2013. Pra janë gati 6 vjet Shqipëria pak a shumë është në një stagnacion përsa i takon integrimit real dhe përparimit të sigurt dhe të qëndrueshëm të funksionimit të institucioneve demokratike dhe të sundimit të ligjit në Shqipëri. Unë përka dhe vlerësoj qëndrime realiste të kujdo që jep kontributet tilo, si që ka qenë dhe kontributi i përfaqësuesve të disa partive të blokut opozitar, që është artikuluar disa herë nga zoti Mediu apo nga zoti Shehi dhe politikanë të tjerë, përka qëndrimet publike konstruktive të zotit Milo nga koalicioni tjetër i majt, apo të politikanëve të tjerë, të cilët e kuptojnë që ky proces është i minuar, kështu si që vazhdohet, dhe që kërkojnë dhe ata të japin kontributin e tyre për ta shpëtuar. Dhe unë shpresoj që në ditët që vinë, në orët që vinë, të ketë kontribute të shtuara për këtë çështje, dhe jo pushime të rehatshme dhe përgatitje për të filluar alibirat në shtator dhe për të gjetur fajtorët në 19 tetor. Janë lodhë shqiptarët me këtë ping-pongun e alibive dhe të fajsimeve dhe të shfajsimeve që vetëm i marrin kohë dhe energji Shqipërisë dhe ja zbrazën atë nga rinia. Zotë Mita, nuk thatë nëse morët përgjigje nga OSBE, përgjigje si më kam dhe një pyetje tjetër. Po, e vashë i përgjigje unë, paka shumë. Pyetja ime e fundit lidhet me disa nga partitë e opozitës. Unë kam pasur mundësinë të komunikoj edhe me zotin Mediu dhe me zotin Agronduka, të cilët në intervistat për Radio CNN kanë dhënë shëndrime të ndryshme sa i përket datës që ju keni dekretuar për mbajtjen e zgjedhjeve. Zoti Mediu thotë që do të regjistrohet, ndërsa zoti Duka thotë se nuk është e mundur mbajtja e zgjedhjeve në këtë datë. Duket sikur ka qëndrime të kundërta në këto kushte, zoti Meta, e shihni ju ta arsyeshme që ti komunikon, ti kontaktoni? Un jam i bindur dhe jam 1000% i bindur, e theksoj edhe një herë, që zgjedhjet ligjshme vendore janë ato të 13 tetorit. E ka bloku KQZ-ja, se ka qenë e zënë me këto rezultatet që kanë dalë. Kanë dalë tani vonë, oke, kjo është tjetër gjë. Shpresojmë ta zhbllokoj, se duhet ta kesh zhbllokuar me kohë. Të jepet mundësia gjithë partive opozitare të regjistrohen, kush ka dëshirë të regjistrohet, kush nuk ka dëshirë mos regjistrohet, kush ka dëshirë të dalin fushën e lojës, kush do të bashkohet me spektatorë, dalin në 20-çe, në 10-çe, paktën kështu kanë qenë kur kam qenë unë fëmijë edhe shkoja në stadium, sepse edhe opozita duhet ta ketë qartë që nuk mund të rije anash problemeve të mëdha dhe sfidave të mëdha që ka vendi, nuk mjafton vetëm me denoncime, por duhet për të marrë përgjegjësi. Dhe ikosisht ne tani dhe duhet të jemi me këmbëtok në zgjedhjet daneze në Shqipëri, nuk mund të presim, sepse askush në këtë vend nuk ka rënë nga qielli dhe as nga Danimarka ku kanë lindur dhe kriteret e Kopenhagenit. Dhe tani t'ju tregoj këtë me Danimarkën, historinë e zgjedhjeve, pse e them gjithmonë mos presim zgjedhjet daneze. Sepse në fillim vite 90, iku një grup deputetësh nga parlamenti ynë në të kohë për të vëzhguar zgjedhjet vendore, qëndrore, nuk e di në Danimarkë. Edhe kur u kthyen këta zotrinjt, ne po i pyesim se si ishin zgjedhjet atje. Edhe ta akoma se kishin marrë veten, sepse kishin pa që atje bëheshin zgjedhjet me laps. Dhe ne bëjmë stilo laps me stilograf, atje bësh me laps, votosh me laps. Edhe një nga këta tanët kështë pjetur e të danesën, ure, po si votu e tu me laps? Po pse ishë në të, që problemi ka që po votu me laps? Ure, po me gomë, thaj, kjo dhe fshjeta dhe e në komision, dhe mund të nëroj nga partia social-demokrat dhe partia konservator. Jo, thaj, po kjo gjithë mundon të një markë. Shumë që ne zgjedhje danesët mos presim, pa dyshim një minimum standartisht të domosdoshme, të cilat na mundësojnë përmirësimin e besueshmërisë, pse ta kon kriterit të zgjedhjeve, që është i kriter i pakalueshëm, i panegocueshëm i bashkimit evropian,
garancit për këto duhet të japi qeveria. Qeveria nuk ka përshtatshmëri të japi këto garanci nëse vërtet është interesuar për çeljen e negociatave të Shqipërisë. Për sa më takon mua, kam qenë më së i hapur. Edhe presidenti të votohet bashkë me zgjedhjet vendore 3 tetor për të kursyer popullit të kohën edhe për të kursyer dhe shpenzimet e zgjedhjeve dhe unë respektoj votën e qytetarëve shqiptar. Përkundër se nuk kam asnjë shqetësim dhe asnjë hezitim për të dëgjuar vlerësimin dhe mendimin e tyre dhe për punën time si president, pavarësisht se vetëm 2 vite kam plotësuar nga mandati im në këtë zyrë. Mendimi im ka qenë edhe parlamentin, sepse nuk më duket që kemi një parlament funksional, kemi një parlament përfaqësues, kemi një parlament që vërtet i realizon ato detyra që ka një kuvend i tillë në një vend ku sundon ligji. Por në çdo rast, zgjedhjet vendore 13 tetorit janë fuqi dhe unë edhe deri në 12 tetor do t'ua përsërisë të gjithë këtë gjë. Dhe së dyti, jam i kaqshëm, 13 tetor edhe presidenti të votohet nga populli dhe partitë të nxjerrin kandidatët e tyre. Dakord? Po. Doris Sallaku nga Report Televizion. Se nuk është konferenca fundit për korrikun, po. Ku kam të pyetje e para, ku bazuat për letrën që i keni dërguar kryeministit Rama mbi një tërmet apokaliptik që pritet të dasë Ballkanin, pasi i kontaktuar nga Report Televizion, sismologu grek ka mohuar të dhënë një informacion tillë, madje ka cilësuar që sharake. Tani nuk e di se çfarë ka thënë ky sismologu, ku janë ato 45 lingjet minimale të Greqisë dhe të shpresoj televizionin juaj që shquhet për korrektese, profesionalizëm të lartë, do të japi edhe këto. Po, këtu i keni të paktën 45 linqe që nga BBC-a, edhe që nga Gulf News, që nga gjithë mediat greke, ndërkombëtare, europiane, plus edhe ato që jo unë, po në një kolegioni që janë Kazani, shqiptar, shpresoj ju të mos ju përfshi këtu, janë gjitha këtu. Dhe ju e dini, si që tha dhe këshilltari i nderuar për siguri kombëtare, zoti Shaqiri, që Greqia nuk është kufi me Zelandën, është kufi me Shqipërinë. Dhe ju dini që pak muaj më parë ndodhi një tërmet, jo i përmasave që është palemruar si pas medjave nga drejtori në fjalli këti institucionin të rëndësishmë sismologjik në Greqi, dhe dini shumë mirë se sa e vështirë ishte për të menaxhuar ato pasojat atje. Po që se keni harruar, shkoni dhe pysni banorë, pysni dhe fëmijët që u plevitosën atje në ato qadra të. Po. Pyetja dytë? E dytë kush ishte? Se para ishte për të... Ja, dhe e them tani. Në një letër... Në fakt, unë nuk kam bërë letër për mediat, unë kam bërë letër institucionale, zyrtare, për përfaqësuesit e qeverisë në zbatim të detyrimeve të tyre kushtetuese dhe ligjore. Po siç duhet ishte më lehtë të shpërndaj tek ju në një forum tjetër, me atë besoj përgjigjen e keni marrë plotë, do ta botoni dhe ju me profesionalizmin që ju karakterizon. Në një letër të brendshme të Partisë Demokratike, anëtarët e kryesisë dhe ish deputet janë porositur që të mos prekë debati juaj me Sorës. A mund konsiderohet kjo një tradhti nga ana e Partisë Demokratike? Unë nuk ndërhy në asnjë debat të brendshëm të asnjë force politike. Për çështjen në fjalë, qëndrimi im duket se është publik, është bërë këtu përpara jush. Unë nuk kam asnjë detyrim ndaj këtij emri që ju përmendët dhe ndaj gjithë fondacioneve dhe perandorive të tij. Asnjëherë nuk kam përfituar asnjë bilet avioni, asnjë në një gjë tjetër që të kem në një detyrim apo në një blerje ndërgjegje. Po edhe po ta kisha, do t'ja kisha kthyer ato, edhe do të vazhdoje të njëjtat qëndrime parimore në mbrojtje të interesave kombëtare dhe të sovranitetit të vendit tim. Ju thash që unë kështu lider global edhe antar organizatash globale nuk bëjmë dot, por
këtë çështje në integrimin evropian, mos u lodhni fare të shkoni as te asnjë ambasador, tek asnjë përfaqësues i Komisionit Evropian. Sa herë të keni pyetje, doni përgjigje të ndershme dhe të saktë, këtu më keni në çdo moment. Mirë atëre, ju falenderoj shumë për durimin tuaj, po dhe unë nuk ju ndalova asnjë pyetje, si gjithmonë. Faleminderit, mirupafshim.